Edhe për e këtë ba. Dhe i them grupit ati, pa mera. Dhe i një siguraj tjetëri. Ta shofi, ta shofi, ta shofi. Si kënë zjetë do jeni. O kërdor, një ta ujë, si pinë djali unë, besoj se në djali ta nuk e e. Edhe për mundë dhe. Dhe po ashtu si dhem dhe ty. Faleminderit. Por vetëm duhet me kuptu që ne jemi aty punu. Ne po punojmë vetë ta dini më shpesh se ty shkon me. Të po e marr te zyra ime. Që mos ta harroj. E ke dhurë për një fëmijë. Mirë, dhe pash. Në vodën 300 vjeqare si e kanë bllokuar ja. Ti e di kanë di që merr. Më kanë thonë gjyshi jem, kanë hek muajin e plumit pushk me përdor për dinamit me marr barotin. Shumë shpejt në azgjidhje. Inshallah. Ne veç pas ta bani me kamera. Veç dizhuvi.